për rujtjen identitetit kombëtar të një populli, elemente shumë të rëndësishme janë edhe veshjet popullore tradicionale të trashëguara shekuj me radhë, me aq dashurie për kushtim, siç gjetëm në shtëpinë fisnike mikpritëse të Aleks Pepgjonajt. Zaten, këtë mirëpritje ja kemi kushtuar edhe edicionit e sotëm të albumit. Zonja shtëpis mara një borërore e vërtet pasardhësve të saj u le një pasuri të madhe etnografike të paçmueshme të cilën edhe ajo e ka trashëguar nga më të afërmit e saj. Vërtet, kjo veshje si pjesë e mozaikut të veshjeve popullore të krajes i ngjan një petë kumagjik që të josh me ngjyrat dhe dekoracionet e larmishme. Kështu kanë vlerësuar jo vetëm etnografët shqiptar. Si e tillë, veshja shestaneshave me rrenjë nga Iliria ka frymzuar artist, poet, këngëtar, koleksionist, edhe në panteonin e kostumeve kombëtare mbar shqiptare ka zënë një vend të respektuar. Sigurisht se edhe ju jeni kurrështar të mësoni për gjithë këtë trashëgimi të paçmuar etnokulturore. Zonja shtëpis, Mara, me aqë shumë pjetet e rëfen për se cilin eksponat. Ajo, si vajzë djarit, nona baba mi kanë blej. Nona i ka pas për mu, motrës ja kanë blej, të dyjave në i kanë bo njësaj kështu të kamet, që kena kjenë dy motra. Të kujtohet ti ka pas ma nuse në ftian në dveshëna kështu si kur se ti në të kohën e nuse njës të ndë? Por rëpsisht krejt, 60 shpiljare, vetëm një grua kena lafra nga vishu në tërë. E kam mendjen në ftian. Po, edhe në ftian njësoj, vetëm ka kënë një velik për jush dabiqit, një plak, tira të tona, kështu këna kënë të vishna. Këna kënë shtu në gostan mramje që kanë bo, që kanë mlill nuse të macitucit, 11 nuse të tona të vishna kështu. Këta... Kanë lujtë valë, kanë... Si ka kënë përpara, të zeni. Po, mirë, të kujtohet, sa shpi në të kohën nësë njës tane keni qenë në ftian ose në Pepgjonaj? Po në Pepgjonaj, bela nuk di, ta mëndesh edhe kam harrua, po një 13-14, diçkan, deri 20 shpi i kanë kjenë, me gjitha ta shpia që i kanë kjenë knej, si këna thonë mas braket, edhe ka Bogdan të kanë kjenë, atjen në altis të do, i ru fesat to njës të kanë kjenë. Terezia një 20 shpi i diku kanë kjenë atërë, një 20 familje. Në këna kjenë, atjen, në... Veni vogël atë. Në këna kjenë edhe këna po betëm shpijet pa njerës. Po, pa njerës, betëm. Me qka jeni marrë ju atëherë në të kohën kur keni kjenë eftian? Po si, që e dyunë se tash është kjo, si me thonë, tash, unë jam martua. Keni pas bakti, apo? Po, kur më ka fejua, baba më ka thonë, e kam lënë rahat, kanë dy që e mushke kam marrë, edhe 40 deli dhe i. Kjo ka qenë gjithë pasurinja? Pasurinja e hata është maso kohët që s'ka, ma bukur se me kjenë. Që të kalëzuan që i e feju ma? Ja, më kanë vetë. Më kanë vetë dhe më ka ullë baba në tivarë, me më pa, se s'ka një guas njaj me më marë mua pa. Pa më pa. E unë s'kam thonë gjithë, s'ka kjenë fort marë për para. Unë kam shkua njërë në kishë, si ka kjenë atje venin, ljarë këna pas kishë në taj me shkua. E kam bajt të petë ka gjithë mua në dhe vajzë, kam një fotografi një atjene. E qova kështu mangën për pjetë. E kurir dhe shpim, tha baba, hi që këmishë në vish havrat, e vishë me petë ka shkurë, ta si ke qivë. A një dhe me vishë këta, ma mangën, bës ta shëtë qumë. Mirë po, ti edhe sot e kësaj dite, po, ti edhe sot e kësaj dite, i të ruajt veshjet parve. Po, kam qivë. Kam qivë, si të bjesedove dhe ma për para, kam bujt me hikë, së më ka në luë kur një gjos më ka pengu, po nuk kam pas marak. Kam kjenë tash një, se bela shumë po flasë shkadion, si ripuna, tash një dy muaj, Pelasianas 2, po të goritës kam pas një kunat për sysht ligë, kam shku me pao, me këtë djallin kam shku, këna ne, këna shku, kur ka dalun për i bolnicët, i këna ardhë me dalë ka shpija, i kanë thonë asaj kunat, shka kje kjo, më nësja vla i të temë, ha, sësa, bukur e sa pastër e sa mirë, edhe unë ka thonë kjo i kam vishë, por tash i kam hjekë, si më mëri kje hjekë, po qka kje bo, po tja, shë qfa, sësa bukur kje kjo në, ja, ja në ullë në tivore, i kam hjekë, në kam. Po, këta teshat i ke ma vetë, i ke qep diko të herë në të kohë, apo janë blej? Ja, këta blej kam brikun, meter, pëlhura,
kur s'ka godit, ka godit, kur s'ka godit, ble, në meter ble, në meter është ble, me e shqip. Atë në ljarë e këna pas një 2 gra, njona është gjallë hala, është ja gjënit kohëllë, si thonë. Njona ka dhek pas dritë, ka kjenë shtja mërë këtë lutë, si da ja mua më ka qep krejt pajen. Këmisha, qka këna pas. Po më shumë këna bo petë kaleshit. Këna bon të zje boqë, Çka duhet të më thonë se tra kena godit xho kaleshit ti kena bëjt nalsi u kena thonë ti di bela ma menos si mas di se Po mirë mirë edhe në ftiani keni bëjt ata? Unë stjan aty kam shkyer me atje i kena punuar. Të kujtohet ke arti nuk se me kam ke shkuar nuk se si vin tash apo A dha shfort bukur. Kam peliarje tentivor se E këtë se ka marrë kone në dimnit nu se këna nejnë pistol, këna nejnë dimnit. Krejt qënë ljare e derin shpelt kuqja karashi. Gjithë rrugën. A ti nuse? O nuse, shko një shvet, ka dal, një daja i burrit edhe kunati pa që në dritë tonë kanë dek. Ata me mua edhe pejmeje të nej vlajë dikush do vetë erdhën derin shpelt kuqja, në shpelt kuqja dolin ta me bajrak për para të rëtë vërë. Në një kamion dhe shka në disi në morën në prunë erdhëm. Në pistol. Pistol këna ne një ati dimën, se këna ullë baktin për istianit, dimnit, që këna pas, se këna arë se këra borë shumë për para. Ta shtë bje borë asë atje ma. Po, verë si këni majtë baktit në atje, në? Galt. Në këtë dërë një që këna thonë sana, edhe në stjanë. Mirë, në qafliare s'ke qenë asë një, në qafte rumis, pa mëndaj s'ke qenë e herë? Ja, njerë kam gjenë gabeta, njerë kam, me rumis kam gjenë njerë. Ane kam i kuliqi malë, kam dalë një dy herë me shku në tivarë, pej fëvathët, kësollët, ku kena pas në baktin që kena majtë. Jeni shumë këto prej ftianit të moshës sate që jeni në lëqin? Më pak, më shumë janë tivarë. Mm-hmm. Janë më shumë tivarë, janë. E veshën ata kështu që ti? Tivarë, pa tas nuk flasë në Shqipë. Dhe më kanë harruë se prej ka janë? Janë disa, djelë moqa tri, Se në ljare, këna shkollë, shkollë, pak. 4 vjetë, s'kanë mu i prini asë me në shkollu, o fukarallak, ka kjenë, si e di... Po jo fukarallak, po ka kjenë gazep, s'ka kjenë jetes, po s'di si këna rënu, që ditëm si këna me të gjallë, pas ujës këna pas. Kanë kjenë do ublen, me pësletën sene, 53, 400, në rynjën, ublen, si u këna thonë, ne me shko me marë ka i ko, me hisë me talonë. Na shkonjim si smi, për marrëm edhe njerë, dikush qilon të donjon edhe në bërtit, të ke kjen njerë, hajtë. Ka kjen jetesa, shumë e zorshme. Ti ki qenë në konak nuse vetëma, po ki pasë edhe kunatën? Ja, kam, ma pa madhja kam kjenu një 5 vjetë, me e kene mërtu të kunatën, dy kena kjenë. Edhe punë të shpisi ka bom, ti apo ajo? Punë të shpisi, dhe ta jena prada jetët. Punë të shpisi ka bu plaka, deri sa ka kjenë zonjën. Që ka mujtë me bu punë të shpijës, si e mund tash, i ka bo ajo të tana punë të shpijës. Që këna pas me bo, dy stola silë, mërap silë një shi një shpi, del mihën, boj dru, që këna pas me bo të jetër. Së këna pas, s'ka pas si tash, kur gjo? Tash, tash. Buka motë motët ishtë bo atje, apo... Stjanë, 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 stjanë. Sa ishtë mjëllë më shumë ti? Kolë moqë, grunë thekën, kërtole nuk dihet sa, me thonë, Ka dy herë një javë një qeshe ullë, qeshe mushke me ka marrë me i prunë pistol, shka me marrë një të ullë. Do njërë dhe kunati, do njërë këj ka kënë, burë ka kënë salon, po unë ka punu e marrë, nuk ka mujtë me bëma. Ka arë do njërë ka shku, ali nuk ka kënë, ka kënë një zonë se ka kënë punë, këtu ka punu në salon. Në darsma, të kujtohet në një darsëm që ka kënë shumë e madhe në ftjanë që ishtë majtë mellë? Po ka pas dazmel, Edhe shumë edhe ërtalihe gjithsesin ka pas, po lbete ka pas, ja. Kush i ka fillu këngët? Po kush ka ditë? Të kujtohet kush ka këllu më mirë në ftian, po edhe të jo, në përbjën? Rëni Markut Gjergjit ka kjenë maj mire, ka ditë mire allë gudë, si ka në thanë, për para i ka ra kavallit, e ka këllu e vallit, ka kjenë, a i ka kjenë si mo, ashtu, si mo, mo i njostë në këngëtar, po. Po mirë gratë s'ken këllu e? Kanë kënu, dhe të këllë zjekës kanë ditë, të gjekës nësë ju kanë thonë. Ata kanë kënu është, si kanë kënu dhe me kënë blega zënë në malë, si kënë jenë gjatë që kanë kënu. Mirë. Të kujtohet tekstit dhe një kënë që ke kënu të si vajzë e liarës?
Po kujtohen ta një bela, po shpadimon tash se qfarë... Po qfarë të kjovë që i shkënu në vale? Po, kongë është nuët në vale, kur është martuët i ka kjenë dojë dazëm, e kur ka dash mu maruët dazëm, e kanë kënuët dhe vesili, pale, pale, kongë rrinë të zdojnë të fale, me ja falë zatit shtapise, kena kuje me ja falë zatit shtapise, që hi dilni. Mërë hala se për dalë edhe ku mara, që hi dilni mërë bia se ka dalë edhe ku i shia, për të ju në kam harruat tash ma. Tash të kongë në knohen? Tash as nusës nuk i knohen si ka në knohen a për paras. E veç e bukur në ka dalë nusja, ham hu, për tasën, diçka në rrahin lodra dajre, diçka në mërvesh me këta dyzej në hitë. Atëherë ka kënë, gjithësësi, ka qenë në ryshe. Kur ki qenë e feju me jesh shehti? Unë s'kam nejë shumë e fejuëm edhe kuj ka kjo në nulqen, njerë këna që dhe mu po në të vërra, shësë në blitës, unë e kam po që ishtaj edhe im ka po që jam unë, alis ne kam bajt bua dhe u mu po. Japë se... Se ka kjenë marë. Atëherë, brezi juaj, ka ndonë që dhe në shi? Po, kam kjenë me babën, unë e kam po, këta im ka po mua, pa asa ti si po mua fru, se ka kjenë baba me mua, së mos më ka po me bozo, se ishtë në jam me babën, kam shko më stati, këna thënë në më statët. A i ka punu në puna, i si ka vuri, me i kam thonë në nënë si e po, më në tivari, shtu ka ki e në puna. U, s'kam ditë se jeti ka që budalitë, unë kësha pas që e fëllonë, me fërnë me po, pëse s'bën e zaj. Po me, letra nuk këni shkërua? Ja, ja. Po s'kam në një feju, me. Ja, shtu, në korik jam feju, në novembr jam martua, 3 muaj, 2 muaj. Nuk ka dash tata më në një feju me shumë. Ashtu? Ka thonë, aja kam feju, do me martu. Të janë u thomë shemëshe, të janë sumla. Ky është jeleku, ky vishet vetëm, jo me këtë. E ky është qigunji, këty në u thonë jak, këty në u thonë kolçak. Ashtu e kanë këta emnin. E këta janë kështu gajtana, u kanë thonë këtyne, kështu të poshtë. A ky ka kënë qigunjë cohet. E ka pru një kushrini nëndës për Italijet aso kohet, e ja ka qep shtja macit gjeqit në briskësi për mi kanë thonë. Ajo ka kjenë nëne babës Gjergjit Palës e Lorit të në që janë malvarët të une. Si me thonë, sërgjyshja doktor Palës pjeme të janë. Ajo ka qep këta. Ajo ka qep këta. Sa duhet kjetë, sa vjetë që shtë? Pa jo, nëna tash është lypë me kjenë bela një afer 19 vjeqe, kishë qep për nënën. Bela ka me pasë afer 100 vjetë bëllë, s'ka me pas më të e pras 100 bëllë si ka po. Bëllë është vjetë rëvusë. Këte e veshën zakonisht nuse? Zakonisht nuse të reja, edhe sa je nuse një 3-4 muaj, që bënë kështu pasina gosta që të rasën me shku, me shku të kumara, me shku në kish në atë kshnelëve këna pas në hadë, të... Qëka di vetë? Edhe për qef do njerë një ku ke pas qef me shku, që mu vish, ali. A ke kaluë vjetën, nuk ke pas ma të nërejtë mu vishë, se ka dalë njësja tjetër mu vishë. Ta në gratë e kanë pas këte, apo dhe njëna për tyne? Shumë e kanë pas. Se për para, në ljarë ma menu në plakat i kanë bajtë, jo kështu të bukur, por që mu vishë me ta leshit mu mluhë, që e pun të bardha shtu, une me doj bjo kështu pak. Bela me doj kështu doj shenjë pak, a me vishë që mu mluhë, mës me ngri, se pas tost. Se ka kjenë vishë zëherit tonë ashtu. E kjo është struga që jenë amluë me ta, edhe se kanë që është imë. Ta është kështu, ja qëtë, jenë amluë kështu edhe ke jetës me ta. Ke shkuën. Asë s'këna pas qadra, kur jam martuar qadrë s'kam pas. Një najlonë, ma më kanë njësë më mluë nëse. Ki me ullë derin t'i vërë, s'ka pas, me e ble me qadrën, e duhe me rujtë. Me qëka është bënë kjo, është bënë vekë? Ishtë me peleshin në vekë, por i kanë thonë 4 liqë. 4 liqë? Po. E goditë në 4 liqë. E kanë enë dikush në atjenë kato? Po. E kanë enë dhe ta pështi njëjëm, peni, zi. Ko kënë njëjë, ko kënë njëjë? Në mërë katë diku vinjën me njëjë. I mërëshin ka sa mujë me bëjë gjinja, pe tjeru në leshin që kënë atjerë, vinjën mërë katë i vinjën. Se cila vajzë ka pas vekon, apo ka pas dikush? Ja, dikush ka ishi, kush ka pas, nuk ka pas dikush. Nuk ka pas dikush. Ja, s'kam kjenë që me i pas dikush. Kjo është borqja, tash kur kalon pak zaman që je, nuk je nusa, po ke martë u thmine, ke kështu, atër kanë bojtë këtë kështu. Isto kjo është borqja. Petka vetona. E punume me dorë? Me dorë, po.
Me dora, jo, me dorë kë, këtu mjedisi, gjigodisi, bjëtona, që. Thonë me dorë me grepështë apo me këta, këta është në të zje. Edhe kjo bërqia kuqe, po kjo nuk është e goditun të na, nuk di ku është ble, këj është e goditun penesh mjedisi, këj. Këtë po këtë këna godit vetë. Këto i ka qipë, shtegjonit kolës ljare, në i gjergjin pas dritë, gjergjin e lekë gjergjushit e ka pas shpinë, hala gjallë është e plakë, ajo i ka qipë këtu në. Të të kushtë s'ka ditë. Të gjitha vajzave? Ta, me pare. Me pare, po me koptoj? Po, tana. As në fëtjen, as në brezë, as ljare s'ka pas? Kur kushtë s'ka ditë, kur kushtë, kur kushtë s'ka ditë. Veç ajo. Këtë edhe këtë e kënë bajt nuset apo? Nuset, nuset, po kështu nuset, por jo nuset. Si me thonë, kur hiqet që nuk vishet ajo, atër vishet këta. Kështu une. Kjo hapi e në shambi bakome si e kanë qitë dulak për para. Si e në titi si kanë bajt dulak. I kanë qitë dulak. Por kur jenë mërtona ka pas pak. Ashtu? Kësash. Ta shka bëllë kësash. Ashtu? Po, ta shka osa të dësh. Kjo hapi e në këmisha me onë ta muke i kena thamëna. Këmish me onë. Me rujt, me dalë. Kjo kam betë si me moqë, si me vonë pak, se kam shkryshë, kam pasat. Ushë edhe i ka ruajt ma, ty në nusëve ja kam lanë, ka të njanën. I kanë edhe nusët, edhe nanat ja u kanë bo, të dyja i kanë, si kjo nusëja, këtu si ajo tjetra atje, rralë vishën. Vishë ju thëmë do njërë, ose unë kam qijëf. Që kjo boqë e isto kështu për gra zamën, që kalonë mon pleqësi. Dhe risa i e që i ke gjinën shna shemir, kështu une, edhe me pejnë tjerë me godit, po kështu që dhe kjo une, kështu me këta pejnë parë, e të koqë. Masa ne, tash kur jena për jazë, më ka dhe këvlaj, tash jam për jazë, kështu une. Që janë ata breza? Breza, dy janë, po. Ky është, i bom të zje, leshit. Këto i kanë godit edhe gratit tona. Edhe në katon, ka pas shumë që kanë godit, kështu. Edhe kuj ka kjenë pa mukut. Kuj ka kjenë pa mukut. Po erdhë një kohë atër ka kjenë zorshme dhe penjë me zezje jenin. Me gazet me i ble. Ashtu? Ta shka ojgjë, shka penjë, ka ojgjë, po si lype ndjo kërkuj. Janë lëmë shanë zbojnë pundore të grata, zbojnë kur gjohë. Nuk janë, nuk e kanë interesant, nuk u lype të gjohë, heqë. Kjo është ajo, havlijem, ka thonë nona, në ka thonë kanjonën mua dhe motrës, ti ka pas nuk di sa të bëmë e kësash. E ka thonë, do me thonë kanjonën, ta kini për kujtim rë une, pe i medë, se kjo ka kjenë, kur jam mërë të une, kam qitë ndërë me shifatjet gjinja. Dhe shpisë. Dhe shpisë. Se s'ka pas havlije, s'ka pas peshkira, si tashe. Po ku mujnë të atritë me ta mërë rështë këtë punë, si ka kjenë jetë ajonë. Kjo është ashtu që me vishë për nëndë mishë, ta kjenë qëra për trimash. 100 parë kam pasë kështë goditën, kur jam marë të uërë. Qëfa qëra për shëmë? Që me janë falë. Qëra për leshit? Leshit me tjerë për një. Po pëse i kanë talullit të orë? Qëka janë të? To janë me bajama u këna thonë të goditën. Me bajama u këna goditë të tjetër rohë dhe qysa, po këta kanë me të katë. Dy parë kam pasë, i kam pasë leonë shtu dhe ruaj, kur kena kjena t'jen banes, a i në Shvetskën jetë ka jetë ua, vinë t'jen binte do njërë do i gjona, qka me i lanë, diqka hajtë, e sëmë pas dritë plakët, kam menua qka me i lanë, qka? Do me i lanë një parë si qarapsh, belej ka interesant, pa ju knaqë me ta, ha, da të qastin me t'lanë pare që mi ke lanë, pas do t'lanë pare, po kjo janë thot, ku me i marru në ta me i po, s'kam po, kur kështo? Kjo është bashbezi, që me shikunje, me boqe, me mjetë, me këta, me tona, barët në kryu e kështu. Sjerë? Po. Sjerë veshme? Kështu. Tash, si venë këtë gërshetin edhe kështu të poshtë, faculetën të kuqe, këtë, edhe delë kjo kështu në pasamej. Me këtë veshë shkoni në kishë? Shkoni... Kishë, po. Gjikun. Edhe në dasma? Dasma, në kishë, në pazare, gjikanë. Ka kishë atje atje në usë, ja konjonën. Edhe kështu mot hola, që janë bleme, kësi, si zavijës avzonë na këtyne, si najlona janë, si jetë përbukra janë edhe këta.
Me kjenë me vishë dhe tanë bukra. Që, shësisht, përse, si më thonë, si vishin tash, ja. Kë është mesa jeme, e kam edhe tjera bëllë, për të me mu është këmi malë, ja. Asaj tjetërës vajzë malë, ja kam qipë të petka, për i kanë vishë do njërës, një që kanë po, me i prumë me vishë dhe kjo. Kështu kam shku unë e vishën. Që jam bo një allet vjeqë, 12, dikun i kena vishë kështu. Mishën të bardhë, boqën të bardhë, këtë jelekun shtu gjemadanin të bardhë, kuqë. Po këtu s'kam pas një material bukur një ditë tja godinit, ta shë kam gjithë dhe po mosha për të vetën. Fatkecisht gratë e krajes, ato të rritit musliman apo katolik, qofshën e kraj apo jashtë saj, bie në sy shumë pak me veshje popullore tradicionale. Me gjitha të shesaneshat, në gëzimet e tyre familjare dhe festare, jo vetëm atët e moshës mbi 20 vjeçare, me besnikri e ruajnë dhe bartin këtë veshje atraktive mahnitse me tiparet e ruajtura burimore autentike shqiptare.